Nuk është çështje detyrimi, por është çështje nevoje që lexuesi shqiptar ka për letraren dhe për trebeshinën. Është fjala këtu për mbi 80 tekste dramatike në prozë, tregim, novelë dhe romane. Është fjala këtu për tekste të tjera që kanë të bëjnë me estetikën dhe mënyrën se si ka sëmë trebeshina e vështronte letërsinë, në pamundësi për të bërë një jetë normale. Sot në këtë 93 vjetor të lindjes, studiuesi i letërsisë Behar Gjoka na rrëfen se si trebeshina jetoi me letërsinë dhe për letërsinë, edhe pse është botuar vetëm një pjesë e veprave të tij. Në rastin konkret në gjallje nuk u kuptua. Me sa duket, të në pjesë të autor, pasi ka ndruar jetë, ne kemi shansë merremi me tekstin dhe të kuptohemi apo të keqë kuptohemi është dytësore. Trebeshina pret lexuesin real. Do thonë pret lexuesin e së ardhmes që do të nuk ka nevojë të merret me biografinë, nuk ka nevojë të merret me tematikën, por do merret thjesht vetëm me artin. Për Gjokën, trebeshina me veprën dhe jetën e tij ka dëshmuar lirinë. Merita trebeshinës lidhet sidomos me lëvrimin e surrealizmit. Dhe surrealizmi erdhi si pasojë refuzimit të estetikës realizmi socialist. Gjatë 30 vjetëve institucionet e arsimit dhe kulturës nuk e panë blerën e artit të trebeshinës. Nuk thyen syt nga dramatika e tij, që sipas Gjokës do të nxirrte përfundimisht nga kriza edhe dramën shqipe. Është një shkrimtar që është përkashi Camajt, përkashi Këdares, përkashi Pashkut, përkashi Agollit dhe Arapit. Dhe qosës, dhe ne duhet të themi që asnjëri prej tyre nuk është tepër. Secili prej tyre në fund fare ndërton atë që quhet mozaiku i letrave shqipe, i cili, nëse heqim njërin, humb jo pak nga ngjyresa e mozaikut. Dhe në këtë kuptim, i ndëshkuari, i dënuari, i refuzuari, gjatë gjithë kësaj kohe ka qenë trebeshina. Nuk është e tepërt tani. Pas vdekjes së tij, të vazhdojmë me refuzimin. Shkrimtari dhe studiuesi Behar Gjoka përfundon se veprën e trebeshinës duhet që ta hipoketojmë si një vlerë shumë të rëndësishme të letërsisë shqipe.